Mirëmëngjes, si shikues të Klan Kosovës dhe të intervistës Syt 7, sot të ftuar e kam Bedri Lezin, drejtor në Institutit Kosovës për Studime Ndërkombëtare. Bedri, mirëmëngjes, mirë se erdhe në studion e Klan Kosovës. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm. Atëherë, zotje Lezi, çka po ndodh me sigurinë në veri të Kosovës? Falenderoj shumë për pyetjen. Në vërtetë, neve duhet ta marrim shumë seriozisht situatën e krijuar kohët fundit në përgjithësi në Kosovë, po ashtu edhe në veriun e Mitrovicës. Ju keni parë se kemi pas ditëve të fundit shqetësime shumë sa i përket sigurisë në përgjithësi, po sidomos në veriun e Kosovës. Mendoj se duhet trajtuar në mënyrë shumë serioze kjo çështje dhe po ashtu mendojmë se institucionet tona të Kosovës në rastin konkret duhet të jenë më vigjilent për dallim nga herave tjera. Çka konkretisht më vigjilent? A ka ndonjë plan për destabilizim të asaj pjese të Kosovës? Po, dyshohet se ka një plan të strukturave të sigurisë Serbisë që të shfrytëzojnë rastin, në cilin po ballafaqohet Kosova, përkatëse është po ballafaqohet edhe globi me pandeminë, me virusin COVID-19, dhe se ato duke futur në karantinë, do thotë veriun e Mitrovicës, kështu edhe të shkëpusin komunikimin me pjesën tjetër Kosovës dhe rrjedhimisht të krijohet një situatë e re eventuale në pjesën veriore, e cila pastaj edhe mund të përdoret në diskutimet që do të ndodhin mes Kosovës dhe Serbisë për çështjen e marrëveshjeve finale, e cila tani më dihet është publike dhe është folur shumë për këtë çështje. Ju si institut, zoti Elezi, ditë më parë keni siguruar disa informacione për përfshirjen e BIA-s në veri. A janë të sakta këto informata? Çka konkretisht ka këto informacione? Ne si institut kemi marrëdhënie të mira me institucionet e sigurisë në përgjithësi, qofshin ato dhe ndërkombëtare, sidomos ata të cilët ja dojnë të mirën këtij vendi, e dojnë sigurinë që në Kosovë të jetë një vend i sigurt, ketë një siguri stabile. Sigurisht që kemi marrëdhënie të mira, kemi diskutime, debate, analiza, dhe fatkeqësisht neve kemi hasë në informacione që dyshohet se strukturat e sigurisë në veriun e Mitrovicës janë të ndikuara nga shërbimi sekret Serbia dhe ato duke sjellur një numër të konsiderueshëm rreth 30 agentë, të cilët do të sigurohen për implementimin e masave të cilat janë thonë edhe publikisht se Serbia i ka marrë për veriun e Kosovës. Neve kem pas, për shembull, për me qenë sa do të besueshme paka shumë këto informacione, kem pas veprime konkrete, keni pas një qytetar i Republikës Kosovës i cili është infektuar në veri, është trajtuar në Serbi, në kohën kur Kosova i ka mbyll gjithë kufit, shtrohet pyetja se si shkoi ai deri në nish, a erdhi dikush e mori dhe u fut në Kosovë pa u fut në karantinë, a shkoi qytetari i Republikës Kosovës, dhe sigurisht se kjo është një çështje që nuk është sqaruar dhe na çon drejt asaj që të besojmë, sidomos unë deri tani nuk kam dëgjuar që ndonjë qytetar i Kosovës i cili është duke jetuar në pjesën e veriut të Mitrovicës ka ardhur është trajtuar në spital, në qendrën klinike universitare, por janë duke u trajtuar në pjesën veriore ose rasti konkret janë trajtuar edhe në Serbi dhe po fatkeqësisht njëri nga ata dhe kanë ndruar jetën. Sa kohë keni në posedim këto informata? Them të drejtën se informacione neve kemi javën e kaluar, por nuk kemi nxitu, jemi mundu me pa statën se çfarë po zhvillohet, por kur e kemi pa që ditën e njëjtë ka pas një takim të komandantit të KFOR-it me kryeministin e Kosovës dhe ministrin e shëndetësisë, dhe më vonë gjatë natës ka pas edhe një paraqitje për media në urën e Ibrit, ka qenë një sinjal që vërtet diçka nuk është në rregull, duke pa parasysh që neve kishim edhe informacione që eventualisht mund të ndodhë një lloj pretendimi i Serbisë që është i vazhdueshëm, kuptohet, për eventualisht për ndarjen e Kosovës. A i ki informuar në këtë rast institucionet kryesorë të shtetit, presidentën, kryeministrin, komandantin e policisë, ministrin e punëve të brendshme? Po, i nderuam, neve kemi bërë një kërkesë dhe kemi drejtuar presidentit Kosovës, kryeministit Kosovës, Agjencisë Kosovës për Inteligjencë. Në fakt, në kërkesë kemi para po që të drejtohemi edhe kryetarës parlamentit, por nuk kemi arritë të dërgojmë
kërkesë shkresën asaj për shkak se nuk ishte email publik në website-in e tyre. Në shkresë kemi parapoqë të njëjtin kërkesë të përkopje shëqim, kopje për shëqim të japim edhe ambasadave të shteteve të kujtit, po ashtu edhe domethënë mediave, po që kemi prit fillimisht një komunikim eventual prej institucioneve në fjalë dhe më pas që domethënë të veprojmë edhe me mediat që janë një partner shumë serioz në sigurinë e Kosovës, po ashtu edhe zyrat e kujtit që janë një shembull se si duhet veprohet në bashkëpunimin mes një shteti dhe shteteve të cilët dojnë atë vend. A keni marrë përgjigje nga këto institucione? Fatkeqësisht jo, fatkeqësisht nuk kemi marrë përgjigje nga asnjëri nga institucionet në fjalë. Nuk është hera parë, ato është bë mod, neve kemi qindra shkresa informacione që i dërgojmë në adresat e duhura, sepse si institut jemi shumë të gatshëm që të shërbejmë vendit tonë dhe të shërbejmë sigurisë, sidomos si drejtori për siguri, jemi të gatshëm gjithmonë dhe kemi dërguar shumë shkresa në institucionet fjalë, sidomos në Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë, zakonisht më shumë sepse ato janë institucioni i cili duhet të merren me preventiv, duhet të merren me informacionet, trajtimin e tyre, ulëmtimin, thellimin, dhe zakonisht por s'ka pas asnjë rast kur neve kemi marrë kërkesë që të bashkëpunojmë eventualisht për pretendimet që neve kemi se institut i pavarur. Ju pastaj këto i keni bërë, realisht mediat janë interesuar, ju kanë kontaktuar dhe i keni bërë publike në disa media. A ju ka thirrë kush për këto informacione, qoftë prokuroria, për me dhënë ndonjë dëshmi, ndonjë deklaratë? Neve interesimin e mediave për informacionin në fjalë e kemi trajtuar, kemi biseduar me mediat, kemi treguar për informacionin në fjalë. Është obligim që të komunikojmë me qytetarë përmes mediave, në ato nivele që kuptohet është e nevojshme edhe lejueshme. Mediat i kanë politikat e tyre redaktuese, janë të pavarura në vendimet e tyre, dhe sigurisht që ato marrin veprime krahas, domethënë, të politikave redaktuese dhe ligjeve që janë të aplikueshme në Republikën e Kosovës për çështjen e trajtimit të informacioneve. Neve kemi pas raste që kemi shkëmbyer diskutime me media, por mediat nuk e kanë pasur arsyeshme për shembull publikimin e informacioneve të cilat neve kemi ngritë. Prokuroria ju ka thirrë për këtë çështje? Fatkeqësisht neve kemi pas ka qenë një çudi e madhe, na ka marrë në telefon policia krimit e Rona. Jemi gëzuar fillimisht të drejtën kur na kanë marrë që ata po dojnë me thellu informacione. Juve personalisht? Mu personalisht, në fakt e kanë marrë Institutin e Kosovës për studime ndërkombëtare, sepse unë kam shkuar në cilësinë e drejtorit të drejtorisë për siguri aty. Më kanë thirrë në intervistim dhe u gëzova fillimisht të drejtën që dikush po don me çu më tutje këtë farë informacion që kem, por kur shkova atje u zgënjeva shumë sepse ata ishin vendosur në mënyrë të dhënshme, domethënë ishin detyruar prej prokurorisë së shtetit që neve të na intervistojnë në 125 të Kodit Republikës Kosovës për posedim dhe publikim të informacioneve të klasifikuara. Neve e dim që ky informacion është i shërbimit sekret serb BIA dhe nuk e dimi se çfarë klasifikimi ata mund t'i japin, por që institucionet tona të sigurisë të brengosen për rrjedhën e informacioneve të shërbimit sekret BIA ka qenë një shqetësim serioz. Tham të drejtën, neve kemi prit bashkëpunimin dhe jemi të gatshëm me bashkëpunu, por jo që Serbia të përdor mekanizmin e vet apo zyrtarët të institucioneve tona të keq përdorin institucionet shtetërore, prokurorinë dhe polici për të ushtruar presion në institutin e pavarur, po vetë fakti ju e dini që policia është aparat i dhunës dhe në momentin kur ti thjerrësh në pyetje në informativa, po çfarë do pyetje që në cilësinë e të dyshuarit sigurisht është dhunë, është presion sepse mekanizmi është i rregulluar. Ato kanë kërkuar, them të drejtën, në bazë kërkesës së policisë Kosovës kanë kërkuar që të dinë se kush është burimi ynë, që kjo sigurisht intereson BIA-s që të di se nga ka rrjedhë informacioni. Pastaj se kush janë personat të cilët eventualisht mund të jenë në rastin konkret dhe pse, domethënë, neve e kemi ndarë një mendim me televizionin, domethënë, publik të Kosovës apo më mirë me televizionin Kosova, i cili ka shprehur interesim për informacion në fjalë. Besoj që ato kanë qenë shumë korrekt, do të jem shumë mirë. Më ka zotuar pyetën për shkak se ato e dinin shumë mirë se neve fillimisht nuk kemi mundësi që të kemi qasje në informacione klasifikuara, sepse ne jemi institut i pavarur, dhe po të keshmi përgjes duhet të jenë ata të cilët nuk i kanë ruajtur informacionet. Ne keni parë rastin e fundit kur zëvendës kryeministri i Kosovës Haki Abazi tentoi të marrë informacione klasifikuara, por zyrtarët kompetent nuk ia dhanë ato informacione dhe rrjedhimisht edhe kështu duhet ndodh. Por që të shqetësohet dikush nëse neve japim
presidentit, kryeministit dhe AKI-s informacione për sigurinë e vendit dhe neve të na bëj presion që mos të thellohemi informacion. Para mendoj neve në ditën e premte në ora 20 është transmetuar në Klan Kosovë informacionet, para ditën mëngjes policia e Kosovës na ka kontaktuar dhe ka qenë një lloj presioni që neve mos ta thellojmë informacion ose mos t'japim informacione të tjera për persona që janë eventualisht në veri si agent të shërbimit sekret BIA. Të lezi këtë për fond për shkak të kohës, domethënë ju informacionin e keni të sigurt lidhur me këto informata që neve kemi marrë informacione nga burime kredibile dhe të njëjtin e kemi dërguar në institucionet e Kosovës, janë institucionet e Kosovës ata të cilët merren me thellimin e informacionit, kanë mandatet e tyre. Neve si institut, çdo informacion i cili i takon institucioneve relevante, neve ja kemi dërguar vazhdimisht dhe do ta bëjmë këtë njëjtë. Ne jemi thirrur edhe si institut, edhe personalisht, si qytetar, si veteran luftës sidomos, jam i obliguar që të shërbej vendit tim, sigurisht se kam shërbim në luftë, kam vendosur jetën time në shërbim të AD-t, në fakt e kam vendosur në vitin 2012, pikërisht për sigurinë e Kosovës, për sigurinë kombëtare të Kosovës në shërbim të vendit tim dhe jam i gatshëm po ashtu edhe një herë tjetër të vendos jetën time në shërbim të vendit nëse është e nevojshme. Zoti Lezi, faleminderit shumë. Intervistës së shtatë. Atëherë shikues të Klan Kosovës, ndosim kështu bashkë intervistën me drejtorin e Institutit Kosovës për Studime Ndërkombëtare Bedri Elezin. Tani linja shkon tek Gonqa.